Prokuroria për krimet e rënda ka kërkuar burgim të përjetshëm për Ilir Kupën, i konsideruar si kreu i një grupi të strukturuar kriminal, të njohur si Babagjyshët, të akuzuar për vjedhje me armë, plagosje të rënd, mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe kryerje të veprave penale në kuadër të grupit kriminal. Gjykata e krimeve të rënda ka pranuar gjykimin e shkurtuar për Ilir Kupën dhe si rezultat kërkesa e prokurorisë zbret nga burgimi përjetshëm në 25 vjet heqje lirie. Në bazë të hetimit, prokuroria ka ngritur akuza për këtë grup personash për 13 episode kriminale. Hetimi për këtë grup kriminal nisi në prokurorin për krime të rënda në bazë të disa referimeve të policisë së shtetit. Pas disa ngjarjeve kriminale të ndodhura në vitin 2013 dhe 2014 në Tiranë, Durrës, Laç, Fushëkruj dhe Kuçovë. Ilir Kupa u arrestua më 25 janar të 2014 dhe në momentin e arrestimit në afërsi të kthesës së Kasharit, Kupa u kap me armë pa leje. Që prej fillimit të seancave Kupa ka pranuar se mbante armën pa leje, pasi jetonte në Arrati dhe kishte frikë nga forcat e sigurisë greke që ishin vënë pas për ta arrestuar. Ilir Kupa deri para se të arrestohej, ishte në listën e personave të shumë kërkuar nga drejtësia greke pas arratisjes nga burgu i sigurisë së lartë në Trikala. Kupa bashkë me një grup shqiptarësh u arratisën nga burgu i Trikalas në mars të 2013. Tre prej të dënuarve u kapën me njëherë nga forcat e sigurisë së burgut dhe u kthyen sërish në qeli.